Këtë të premte, ngjyra e veshjeve ushtarake në Ministrinë e Mbrojtjes u thye nga ngjyrat e fëmijëve. Së bashku me prindrit, vizituan ambientet e institucionit më të lartë të ushtrisë. Ensar Shima shprehet i surprizuar nga qëndrimi i babait, që u shfaq me qëndrimin e prerë të detyrës. Shumë serioz, do me thënë, ishe shumë i përshëndruar. Në shpi, kuptohet e shumë i dashur. Gjatë vizitës në ambiente, kërkonin të dinin më shumë mbi rolin e oficerve në ministri. Jemi kurioz të dini, apo jo? Sigurisht që të vegjlit të thyen forcën e gradave, duke kërkuar më shumë hëllësi. Qa do me thëmë buri me njërzore? Që neve meremi me njërzit që punojnë, si ushtarakë dhe civil. Për shtypjet, i përcodon për mes ngjyrave në piktur. Kryuan në letër, atë që ju ngulit më shumë në imaginat. E më rëqinë shkjo që ke vizatuar? Jeep Wrangler. Makinë ushtrije kjo? Ka qënë makinë ushtrije. Kështë dashur që të bëshë ushtarakë? Për të mbrojtër ardheon, ardheon po. Si e ke emrin ti? Dariela. Dariela? Kruti. Çfarë ke vizatuar? Kam vizatuar një zemër këtu përpara, një kopsht me lule dhe unë që isha duke kënduar tek shkolla. Ti ke qef të bësh këngëtar? Po. Do më këndosh një këngë mua? Po të më pësni mua, vjetër shumë e dua, dhe më në bushem plot më mu, gjithë fëmijët shkojnë në shkollë. Si kujtim për vizitën, moron në dhurata, mes të cilave dhe informacion më të plot mbi ushtrinë dhe rëndësinë e saj.